Kanë ndjekur rastin, kanë qenë të trajnuar posaçërisht për këtë rastin, edhe me këtë teknologjinë e fundit gjatë viteve të fundit, ka qenë një angazhim i madh. Është një përpjekje, është një përpjekje e shërbimit të neonatologjisë me mes, do të them, ne punojmë çdo ditë me me doktoreshët, doktoreshët e këtij sistemi që ta fusnin këtë të paktën 2 vjet të fundit dhe siç duket arritën me sukses. Ja dolën me sukses. Ose siç duket ja dolën praktikisht. Ju thoni që në këto 5 vite pra është një ndërhyrje që është dashur që të vinte edhe më shpejt. Në sa diferencë kemi ne nga bota perëndimore sot kur vjen puna tek situata të tilla të komplikuara të jetës të e fëmijëve? Prematur, lindjet prematur. Diferencat maten është vështirë të thuash diferenca kemi për vendet që kanë filluar këtë histori 100 vjet përpara me vendet që kanë filluar këtë histori 20 apo 20 vjet përpara. Por shumë ne kemi patur raste edhe më përpara ndjesi ndërpres, po ndërhyrje për shkakun në zemër të fëmijëve të vegjël, të cilat kanë qenë modele suksesi, pra një tjetër sfidë e mjekëve. Raste të tilla siç kemi rastin në fjalë. Zhvillim nuk kanë fund, dhe praktikisht e rëndësishme është që ne mundohemi që të arrim më të mirën. Edhe besoj se në rajon jemi absolutisht më të mirët. Vërtet? Këtë mund të them, po. Në rajon? Po. Mund flasim që... Po, pa tjerë. Obstetër gjinokologia në Shqipëri është ndër më të mirë. Po, flasim për një fusht veçantë që është neonatologia. Interesante. Çfarë e bën diferencën me vendet e rajonit? Pse jemi ne më të mirë se sa vendet e rajonit? Sepse neonatologia në Shqipëri ka pasur një kulturë zhvillimi. Në kuptimin që ka pasur një shef që është një historik zhvillimi, që është tashmë në pension, doktor Eduard Tushën, i cili është përpjekur në mënyrë të jashtëzakonshme të modernizonte këtë shërbim dhe arritje. Edhe ne kemi fat që edhe të rritë që erdhën mbrapa gjetën një shërbim të kualifikuar dhe të një niveli bashkor. Pra ka të bëjë me teknologjinë e cila është sjellë në vendin tonë. Ne nuk mundet të flasim pa teknologji sot.